Me mira besimtarë janë bërë pjesë e pelegrinazhit në kishën e Shen Ndout në Laç. Të ardhur nga çdo cep I vendit dhe jashtë kufinëve, ata janë drejtuar këtij vendi të shenjtë me lutjet dhe besimin e tyre. Na po I lutëm Zotit për shëndet, jetë, e me në animuë partia, po partia së gjithë me në animuë. Për shëndetin tënë, për shëndetin e familjes, së gjithë kuj, në qina më merë. Flejmë në sonë të këto, këmë bon jetë për fme, për familje, për gjithë më jëdhëm zotë të po gjëbek. Për fmit, për shpinë, për gjithë mirat. A vini shpesh? Po, kemi hardo, po si vjetë s'kam hardo, me thënë drejtë. Kemi hardo, gjdo vitë kam hardo në fakt në këtë kohë. E shumë e rëndësishme për të gjithë popullin shqiptarë, ata që kanë besim që vinë këtu. Kjo shumë e rëndësishme kjo ditë e madhe. Se këtu është beni I Zotit, I shenjtit. A vini shpesh? Po. Si vjetë ka marrë, 5 herë ka marrë. Për të mirat e kësina sile në animën, edhe për shëndetin e familjes e unë. Pra, në kena besim të kjo kishë, okay, pra, ka marrë familjarisht, edhe vizë do vitë. Do rini këtu sonte? Po, nuk marrë fjallë, do rini këtu sonte me kalu natën e marrët shëndetit. Duke respektuar ritualet e shenjta për gjatë rrugës, duke undalur tek shpella e Shën Vlashit dhe më pas marrja pjesë në meshën shenjte, janë disa nga ritualet që besimtarët ndjekin, e ndërsa natën e 12 qershorit një pjesë e mirë e tyre e kalojnë aty bashkë me familjet e tyre, duke pritur ditën e madhe të datës 13, që është edhe festa në përkujtim të shenjtit. Si qëllëve pa qënë tokë nga e zë Të lëvdojmë, të bekojmë, të adhurojmë Të adhijit në lërë si qëllëve pa qënë tokë nga e zë E atë vijqit për shpeq pa qënë tokë Ndryshe nga vitet e kaluara, këtë vit besimtarët nuk hasën në trafik të rënduar, ndërsa policia Lezhës dhe pushteti vendor duket si ishin përkujdesur për të siguruar një pelegrinazh të qetë dhe pa problematika.